Qytetar aktiv kundër korrupsionit në pyje ka qënë ky projekti cili është finalizuar me një takim me të gjithë aktorët prezent dhe bashkëveprues për gjatë një viti. Kryetari Federatës së Pyjeve në Shkodër, Sokol Guri, pranon se pyjet nuk janë në ditën e tyre më të mirë, e me gjitha të shprehet optimist për angazhimin e të rinjve në mbrojtjen e mjedisit. Sot përmbahet një projekt i cili të cilin bashkia më Federata e Pyjet e realizon kodën e luftës kundër korrupsionit. Ne nuk jetojmë ditët më të mira të pyjet, si në Shkallëvend, po në qarkun e Shkodrës. Shpresoj që edhe ky projekt, i cili ka nxjerrë një mbështetje të gjan në me banorët e Shkodrës, ka marrë një dakord si nga latinët. Shpresoj që të kenë ndani gjurmë mirë. Projekti i dytë që ne kemi përfshirë të rit e shkollave të bashkisë Shkodër. Projekti i parë ka kanë më zero se për bashkinë. Ne kemi arritur të krijojmë një grup trish ose grup i cili do jenë më aktiv në të ardhmen, pra si janë produkt që këtë projekt ka rritë në qakën e Shkodrës. Në zishë ka që disa të ri janë angazhumë dhe po shprehen interes, duke pasë në Shkodrë kemi shkollën pejore cilë janë qenër e prodhimit e specialistat mesin pejore. Koordinatorja Federatës së Pyjeve në Shkodër, Zana Prela, ka një mesazh për të dhënë. Të flasësh për korrupsionin në tërësi është vetëm fillimi gjithmonë, por të flasësh në korrupsionin në pyje është ndërgjegjësimi parsor, fidhestar, pasi aty është shëndeti mendor dhe fizik. Ky projekt kishte në fokus monitorimin e kalimit të kompetencave në duart e qeverisë lokale, ofrimin e konsulencës në organizma civile që janë të angazhuar në mbrojtjen e mjedisit.